Përshëndetje edhe për juve në studio Flora dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Atëherë siç e përmendë edhe ti, ne jemi këtu në shkollën Florën Azim Gafuri në Prishtinë dhe këtu kam pranë mësuesën time, e cila jo rastësisht e kam përzgjedhur që ta intervistoj sot për ndër të 7 marsit dhe 8 marsit, mësuesën Fetije Mustafa. Po ashtu Flora, dhe kjo është edhe shkolla ku kam kryer do të thotë shkollën fillore dhe me të thënë drejtën është një farë nostalgji që të kthehem këtu sërish pas sa viteve. Ndërkash në rolin e gazetarës dhe jo në rolin e nxënësës. Për të mos humbur kopja, ja ka lej qalën mësuesës. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, po drejtohem mësuese, qa do të thëtë 7 marsi për juve? 7 marsi për mu do të thëtë ditë e madhe, ditë dhe dotë e madhe për arsimin shqip në trujet shqiptare, dhe me thonë në trejet etnike shqiptare. Kërë keni filluar ju punën, që a manin men, po mendoj, qërë keni fillu punën, vështirësi që kanë qenë atë ko, ta fërstesh me nga të regu diska? Punën e kam fillu që nga viti 1972, me një shtatër 1972. Dhe me thonë ka qenë një punë shumë, ka qenë pak e mundimshme, se si fillestare, ka qenë pak a shumë, pak mirë, për e kujtoj me nostalgjitash atë punë të cilën e kom bërë me shumë zelë, me shumë dashuri, me zi kam prit, me i po në zënsit, dhe me thonë, në klasën e parë që kam fillu. Cilë është urimi më i mirë që i keni marrë ju si mësuset, dhe me tash për datën 7 marsë? Për 7 mars, urimi më i madhë për mua është kur kuptuhet, kur ma urujnë në nëzënsit e mi 7 marsin, po ashtu edhe urimi më i madhë është kur me nëzënsit e mi, dhe me thonë, kanë punu edhe janë bërë kolegë me mu në shkullën këtu ku jam. Vlenë të t'i ceki, pra Drita Shola, mandej ka dhe shumë tjerë që momentalisht së pëmë kujtën tash edhe emrat e tyre. Tash jeni mësuese pensionume, qëfar ju mungojnë kështut ma shumë edhe për qëkan djeni malë në kohën e kur këni qenë mësuese ju vetë? Me mungojnë shumë profesionit e cilën e kam dashtë me zelë e kam ushtru me shumë pasion, po ashtu edhe me mungojnë në zënsit, ka ishte edhe pytja tjetër? Po, ndjej shumë madhë për nëzënsit të cilët, pra edhe shumë kanë arritë me u shkollu, më arsimu, më eduku, më ndej janë në për vendet kyqe, kanë kry shkollim, dhe me thotë, profileve të ndryshme. Sëse tashme që jetojmë, po thuj se në botën e teknologjisë dhe shumë sa ne kanë evolu, kanë ndryshu. Qëfar me ndoni jo roli mësusit, a me ndoni që kanë ndryshu së krasë kësaj? Po, roli mësusit kanë ndryshu me të madhe, sepse teknologjia e ka bërë punën e vetë dhe është një punë shumë e arritshme, shumë e mirë për gjeneratat e reja, për të rritë, në më thonë për të gjithë, sepse mund të hynë shumë më letë e më shpejtë pra në të qëllimet e tyre, në të idejët të cilat pra kanë për të realizuar. Me qënë se sot do është 8 marsë, do të dita ndërkomtare e gruas, që farë me ndoni për rolin e gruas në shoqërin tonë? Roli e gruas ka një rol shumë të madhë, do me thanës, kështu që për para, gruja ka qenë e shtypne, dhe me thonë zër i saj nuk ndi gju askon. Kështu që në vitin 1909 në Kopenhagë të Danimarkës. Flora, ndoshta se po janë ndërprej fjallën mësuzës, po tash është koha do të thotë që jemi aktualisht në shkollë, që përmende dhe tash do të dështë ajo që përfundojnë ora, kemi 5 minuta apushim, shtu që përja vazhdoj fjallën mësuzës, mos i marë ma shumë kohë. Kështë që në Kopenhagë të Danimarkës u dëgju pra zëri i gruas për herë të parë i asaj e cila ka qenë Klara Simicim, tërës më kujtu të bashem i saj, e cila ka qenë i grua me autoritet të lartë dhe kanë, dhe me thonë, kanë bo një
një protest kundër padrejtave që ju kanë bërë gruas. Kështu që sot, pra 8 marsi, festohet në për të gjitha vendet e Evropës, po edhe në Evropës shtetit demokratike, po ashtu edhe në Amerikë. Sërë përket rolit gruas në shoqërinë tonë, apo mendoni që ka arritë mu vëdysu roli gruas dhe apo arrinë që me mbajt do të thotë, po mendoj pushtetin me mbajt gratë rolin e tyre? Po me të modhe ka arritë pra gruja me u shkollu, mu arsimu, mu vëdysu, po ashtu edhe me arritë në vendit kyqe, dhe me thonë sëtë gruja, pra nuk është ma si kur për para e shkel, nëse ka qenë i shtyp, nëse zëri saj nuk o dizhu, sot gjindet ku do, dhe me thonë është e shkollume, gjindet në institucionet më të larta, shtetërore, në parlament, dhe me thonë qeveri, gjindet në institucionet tjera, pra në fakultet janë pra si ligjeruse, pastaj kemi në spitale, kemi femrat e cilat propunujnë me zeld, në shkolla, e kështu në për institucionet tjera, komune, në institucionet përgjësi janë. Së se pronosje marë, ma shumë kohë e kam edhe një pytje të fundit. Cilë është mesajë juaj si grua dhe si mësuse në këtë ditë, të datën 7 dhe për 8 marë, cilë është mesajë juaj për gjitha moshat e reja, gjeneratat e reja? Mesajë e më për të gjithë, filloj pra për 7 marësin, për gjithë të rinjet pra që të shkolluhen, të edukuhen, të arsimuhen, kështu që ata të vlenjë pra ljepër vetë vetën që t'jenë pra të panvorën, por t'jenë pra edhe të dobishëm edhe për shëqërinë. Po ashtu edhe për gjininë femërore, pra ju kisha thënë që duhet ma shumë pra që të shkolluhen, të avansuhen e të bohën të zënjat, të veta, që e të t'jenë të panvorëna. Të mos më varën ma si kur për para prej, po tash të jenë të zënjat dhe të kontribuojnë edhe për vetin dhe për shoqërinë. Faleminderit.